Të nderuar shikues, ju përshëndesim drejt për së drejti nga pallati I sporteve Qazim Dervishi I Shkodrës, ku po luhet ndeshja e volejbollit e vlefshme për Kupën e Shqipërisë, është turi I parë, ndeshja e parë e Kupës së Shqipërisë, Vllaznia pret Erzenin e Shijakut. Jemi në setin e dytë të ndeshjes. Seti I parë është fituar nga ekipi I Vllaznisë me shifrat 25-19. Ndërkohë në setin e dytë po luan më mirë skuadra Shijakase, e cila kryeson me rezultatin 14-19 dhe tashmë shënon edhe pikën e 20 Erzeni, 14 Vllaznia në setin e dytë të ndeshjes, ndërkohë që në setin e parë ka fituar Vllaznia me shifrat 25-19. Çekini për kapitenin Qafarena, që e përfundon me sukses të aksion, duke shënuar pikën e 15 në favor të Vllaznisë, ndaj 20 të Erzenit. Qafarena vet, kapiteni Koçëblu në shërbim, e shpërdoron dhe jep mundësi Shijakasve të shënojnë pikën e 21 ndaj 15 të Vllaznisë. Ndrim tek Vllaznia në lojë është Pepaj, largohet me momentin kapiteni Nikolin Qafarena. Shërbimi për numrin 14 Ronaldo Bushpepat Erzeni, që edhe ky e shpërdoron. Tjetër ndrim tek Vllaznia largohet edhe Jukni në lojë Jula. Shërbimi për numrin 4 të Vllaznisë Sebastian Palacios. Shërbim me kërcim I fort ky shërbim, sulmi për Erzenin e Shijakut, që ka dalë jashtë vijave kufizuese. Afrohet Vllaznia, pika 17 ndaj 21 të ekipit të Erzenit. Jemi në setin e dytë të ndeshjes. Setin e para ka fituar Vllaznia me shifrat 25-19. Sebastian Palacios, shërbimi për Vllaznin, sulmi për Erzenin e Shijakut, që shënon me anë të numrit 5 Asmente Kula. Afrohet shumë Erzeni, afrohet drejt fitores e këtij seti, kur ka shënuar pikën e 22. Këtë ndrim për Vllaznia në lojë Talani, largohet Curraj. Shërbimi për Denis Ramen e Erzenit, ka entuziazëm në kampin Shijakas. Çekini, topi përsëri për Shijakasit, të cilët kanë mundësi tjetër në këtë sulm, që shpërdoron Asment Kula. Vllaznia 18, Erzeni 22, plus 4 pikë është Erzeni. Shërbimi për Gilman Talanin e Vllaznisë. Përsëri Vllaznia ka këtë mundësi. Në blokët dysh I Erzenit, që shënon pikën 23, që duket që është këmbgulës Erzenit ta fitoj këtë set. I është afruar shumë dhe 2 pikë I duhen. Taneri Kalaja lëshon në fush në këto momente, rikthen kapitenin Qafarena. Largohet Pepaj. Fation Çekini, por mban në lojë Erzeni dhe finalizon me
Anis Shullaj 24, Erzeni 18 Vllaznia, edhe 1 pikë për Shijakasit për ta fituar këtë set dhe për të barazuar shifrat e seteve 1-1, kur Vllaznia ka fituar të parin 25-19. Shërbimi për Asment Kulën e Erzenit, ka bukur topin e parë Jukni, pastaj ka shenuar Gersi Jula 19 Vllaznia 24 Erzeni. Shërbimi për Alberto Daniel Sierra të Vllaznis. Janë 2 volejbolistë huaj në formacionin e Vllaznis. Dhe ka humbur shërbimin dhe ka humbur edhe setin Vllaznia 19-25. Fiton Erzeni 19-25 dhe barazim 1-1 me sete. Barazim me setet të ndëruar shikues këtu në Pallatin e Sporteve Qazim Dervishit të Shkodrës në sfidën e volejbollit për meshkuj, Kupa Shqipërisë, Vllaznia Erzeni, takim që po e ndiqni drejt për së drejti përmes portalit Veriu Sport. Vllaznia ka këtë përbërje për takimin e sotëm. Tekniku Artan Kalaja dhe kolegu i tij Ermal Kraja kanë në dispozicion Sebastian Palacios, Saad Duro, Endri Jukni, Gentian Curaj, Fation Çekini, Gilman Talani, Nikolin Qafarena, Gersi Jula, Alberto Daniel Sierra dhe Enit Daniku. Krahas dyshes Artan Kalaja dhe Ermal Kraja. Në protokollin e Vllaznis është edhe mjeku sportiv Arben Mloja. Në kampin tjetër, atë të Shijakut, tekniku i Erzenit Parit Uruçi ka aktivizuar, ka këtë përbërje në protokoll: Mattia Zurici, Daniel Bommi, Omar Zurici, Asmet Kula, Fabio Mema, Denis Rama, Ergin Bacova, Anisullaj, Cleo Dedja, Aldo Dashi, kapiteni i skuadrës, Renaldo Bush Pepa, Erni Arapi, Yunus Malaj dhe Entigleno Nazifi. Takimin po e gjykon një dyshe arbitrës nga kryeqyteti. Në kull është Roland Mujo, ndërkohë që arbitër i dytë në fush është Edison Kurti. Vllaznia 1 dhe Erzeni 1 është gjendja e seteve. Gati të një seti i tretë, shërbimi për Erzenin me kapitenin Aldo Dashi. Dhe shëllën gjyshtari Mujo. Dhe e nisë me pik Erzeni setin e tretë. 1-0 për Erzenin. Qafarena ka këtë mundësi, por bloku Shijakas ja del me sukses për sritën tonë Vllaznia Çekini për sri me Qafarenën, që këtë radhë del triumfues ndaj blokut Shijakas, barazim në shifra 1-1. Kapiteni i Vllaznis Nikolin Qafarena në shërbim për Kuqe Blut, sulmi për
Jakasi që mbyllën me pikë përmes shutimit perfekt të Renaldo Bush-Pepes. Përgjigjet Vllaznia me këtë pikë të Sierrës. Sërish me barazim 2-2, ndrrim tek Vllaznia, largohet Endre Jupni me lojë Gersi Jula. Shërbimi për Sebastian Palacios. Erzeni në këtë sulm që blokohet nga Sierra dhe Talani. Jula, Gersi Jula dhe Alberto Sierra në blok që fituan pikën e 3 të Vllaznis ndaj 2 të Erzenit. Sërish Jakasi tentojnë të barazojnë rezultatën dhe arrin në mënyrën më të mirë me një shutim perfekt të papërballueshëm nga Asmende Kula. Barazim 3-3. Rivaliteti ky seti i tretë. Shërbimi për ramën e Erzenit. Sierra diagonal ka shënuar në avantazh Vllaznia 4-3. Kemi në setin e dytë, Vllaznia udhëheq 4-3, gjendja e seteve 1-1. Vllaznia ka fituar setin e parë dhe të dytin e ka fituar Erzeni. Mjaft mirë Çafarina ka topin e parë, por nuk e përfundon Sierra në sulm. Blok i mirë i Sierrës dhe i Julës. Pika 5 për Vllaznin ndaj 3 të Erzenit. Shërbimi për Gilman Talanin e Vllaznis. Super sakrificë Talanit që ja vleti pasi Vllaznia fitoi edhe një pikë tjetër. Ishte sakrifica e Plon Gjonit të Talanit, i cili ka të drejtën e shërbimit. Vllaznia 6, Erzeni 3. Në përgjigjet e skuadra mysafire nga Shijaku, pika 4. Sierra me sukses kjo diagonale e tij. 7 Vllaznia, 4 Erzeni. Seti i tretë. Ndeshjet gjenda seteve 1-1. Alberto Sierra në shërbim për Vllaznin. E gabuar këtë gjuajtje e Sierrës. Jep një qifër pikën e 5 të Erzenit. Shërbimi për Janis Sullaj. Shekini
Jula ka shutuar, por mban lojë Erzeni dhe fiton edhe piken. E ngushton në 1 pikë diferencë. 7 Vllaznia, 6 Erzeni. Ka mundësi tashmë tenton Erzeni të barazoj shifrat në setin e tretë. Çekini këtë kombinim me Qafarenën që nuk e lejon skuadrën nga Shijaku ta barazoj rezultatin dhe e çon në +2 avantazhin e Vllaznisë. Shërbimi për Gërfiulin. Gabojnë Shijakasit. Përfiton Vllaznia me pikën e 9. 9-6 për Vllaznin në setin e tretë. Jula në shërbim e kalon me sukses. Shpërthen atje Renato Bosh Pepa, ashtu si pak qase me herët, shënon dhe ngushton në 2 diferencën në favor të Vllaznisë. Erni Arapi për skuadrën e Zenit në shërbim. Gabon 10 Vllaznia, 7 Erzeni. Fation Çekini në shërbim për ekipin e Vllaznisë. Talani përsëri Erzeni, thënë bloku Talani Palacios, por jashtë vijave kufizuese. 10 Vllaznia, 8 Erzeni. Kapiteni Aldo Dashi në shërbim për Shijakasit. Shpërdron Gjerman Talani këtë zhytën 10. E ndjerë jashtë vijave kufizuese. 10-9 të ngushtohet rezultati. Mundësia e Shijakasit për të barazuar shifrat dhe shpeshëri Qafarena, ashtu si pak qaste me herët që nuk i jep mundësi Erzenit të barazoj dhe e çon përsi në +2. Avantazhin Kuqi Blu 11-9. Dhe Qafarena në shërbim. Por Erzeni përmes Kulës e ngushton përsëri në 1 pikë diferencë avantazhin Kuqi Blu dhe tashmë ka mundësi sërish me të barazoj shifrat. Bosh Pepa në shërbim për Erzenin. Gabon jashtë vijave kufizuese. Shkon përsëri +2 Vllaznia. Pikë Vllaznisë me rritë individuale e Alberto Sierres. 13-10 kryeson Vllaznia. Topi kthehet tek skuadra Kuqi Blu me Sebastian Palacios në shërbim. Shpërdron Erzeni me Anesullajn. Shkon në 14-10 avantazhi i Vllaznisë. Pushimi kërkuar nga trajneri
i Erzenit parit Uruqi. Ka të drejtë, Erzenit ka krijuar shkëputjen për 4 pikësh. 14 vllaznia, 10 Erzeni në setin e tretë, kur gjendja e seteve është e barabartë 1-1. Ndërkohë që duhet theksuar që ka një kuriozitet se 2 setet e parë janë mbyllur me të njëjtat shifra. 25-19 vllaznia ka fituar setin e parë, ndërkohë që të dytin po me këto shifra, por e ka fituar Erzeni. Kështu që gjendja e seteve është e barabartë 1-1. Seti i tretë kryesohet nga vllaznia 14-10. Shërbimi është për Sebastian Palacios, vllaznisë. Këtë radhë Erzeni tregohet i saktë me Anis Sullajn dhe shënon 14-11. Ndrim tek Erzeni, largohet Fabio Mema në fushë Kula. Shërbimi për Denis Ramen. Ka prejket e topit nga lojtarët e Shijakut. Arbitri i Kullës Roland Mujo është i mendimit për pikë. 15-10 kryeson vllaznia, shërbimi për vllaznin me Gilman Talanin. Kthehet bloku i vllaznis, por pa sukses. I është vjedhje kufizuese. Pesëmbëdhjetë me 12. Cekini kopin loj përsëri dhe përfundon një vjedhje kufizuese. Përsëri shumë pranë barazimit Erzeni. 15-13 kryeson vllaznia. Kula në shërbim për Erzenin me shumë sukses. Pika 14 ndaj 15 të vllaznisë. Ka entuziazëm në këtë momente nga kampi Shijakas, por tekniku Kalaja e frenon këtë entuziazëm. Kërkon pushim për të qetësuar skuadrën e tij. Kthehen skuadrat në fushë, vllaznia po luan me Cekini, Juklin, Qafarenin, Sierën, Julen, Talanin dhe Siera shënon pikën e 16 për skuadrën Kuqe Blu. Pikë Erzenit, përsëri shumë pranë barazimit. Një pikë i duhet Shijakasve, janë afruar disa herë, por sa herë afrohet Erzeni, atëherë shkëputet përsëri vllaznia. Por të shikojmë tashmë ndoshta treta vërteta, sepse 3 herë radhë janë paraqitur këto momente. Dhe nuk e lejon Jula barazimin, dështon përsëri
dështon përsëri tentativa për të barazuar rezultatin. Skuadra shijakase, Vllaznia 17, Rëzeni 15, shërbimi është për Gjerfiulen. Gabon 17-16. Përsëri Erzeni është pranë mundësisë së barazimit. Shërbimi për Erni Arapin. Qafarena Qekini, sulmi për Erzenin që edhe pse bën të gjitha përpjekjet e Sierra, madje godet edhe me këmbë, sepse lejohet dhe prejka me këmbë për ta mbajtur në fushë, dështon barazim në shifra 17-17. Ja arrin qëllimit skuadra shijakase duke e futur lojën në faza më interesante. Në duk që Vllaznia do ta kalonte lehtë të set, por shijakasit janë mobilizuar dhe kanë barazuar rezultatin, por në këtë moment Sierra, lojtari huaj i Vllaznisë, jep përsëri Vllaznisë avantazhin. 18-17. Fation Qekini në shërbim për Vllazninë. Përsëri Vllaznia ka mundësi të shënoj, por bloku i Erzenit është efikas. 18-18. Baraspesh përsëri këtu në pallatin e sporteve Qazi Dervishi në këtë takim që amatorët e voleybollit për ndjekin drejt për së drejti nga Veriu Sport. Gabon Vllaznia, ishte Gilman Talani që nuk arrit ta kaloj topin. Merr avantazhin skuadra shijakase, 18-19, ngrin tek Vllaznia, largohet Talani në lojë Curraj. Qekini për Qafarenën që fikson barazimin 19-19. Tashme janë ato momentet pikës e 20 në vijim që janë ato përcaktueset për fatin e setit. Qafarena shërbimi i tij i fortë për kërcim. Po është Erzeni që përmes Asmend Mujës shënon pikën e 20 ndaj 19 të Vllaznisë. Në avantazh skuadra mysafire, shërbimi për Bush Pepër. Sierra, por është Erzeni që tenton, por nuk arrin sepse bloku i Vllaznisë është i suksesshëm. Përsëri shifrat e barabarta. 20-20. Shërbimi për Sebastian Garcia Palacios të Vllaznisë. Bukur Vllaznia me sakrificë ban në lojë, sulmi për Erzenin, por bloku Sierra dhe Jula tregon shumë të saktë dhe japin Vllaznisë avantazhin 21-20. Sërish në shërbim me Palacios. Vllaznia 1+ në këtë set të tretë, gjenja setëve e barabartë 1-1. Gabon
në 10 Erzeni me Quhlajn dhe Vazdia avancon duke shënuar pikën e 22. Tashmë është rradha e pushimit nga tekniku Shijaka se parite Uruçi, i cili kërkon të rikthej skuadrën e tij në pozitat e mëparshme. Kamera shpikisht tek kampi Shijakas, ndërkohë spostohet edhe në krahun tjetër në kampin Kuçe Blu që Kalaja e ka mbyllur me herët shërbimin dhe me siguri ka orientuar duke i thënë patjetër se vijonin me këtë atmosferë, sepse tillë ishte pozitive atmosfera në këtë situatë të fundsetit të 3, kur Vaznia krahason 22-20 shërbimi për Palacos. Buk për blok, Kuçi Blu për Shijako është përstri loj. Çekini për Thjerrën, që shënon një pikë ndoshta vendimtare dhe përcaktuese për rezultatin dhe për moralin e skuadrës në këtë set të tretë. 3+ Vaznia, 23-20. Sebastian Palacos në shërbim. Kalon me sukses, sulmi për Shijakun, por këthen bloko Cura Jula. 2 voleybollistët e Shkodran kanë shënuar pikën e 24 dhe një i duhet Vaznis për ta mbyllur këtë set. 24-20. Palacos në shërbim. Kartoni verdh në dëm të kapitenit duket të Erzenit Aldo Dashi për replika me arbitrin e Pullës. Shërbimi për pikën në fundit. Nëse shënohet kjo pikë, mbyllet seti i tretë në favor të Vaznis. Çekini për Thjerrën, që ka shënuar pikën e 25-20 të Erzenit, fiton Vaznia 25-20. Setin e tretë dhe në avantazh Vaznia me sete 2-1. Gati të nisë seti i 4 të ndeshjes, seti përcaktues për Vaznin, që nëse e fiton të set, fiton të gjithë ndeshjen me rezultatin 3-1, ndërkohë që për Shijakës ka rrugë disi
më të madhe për të shkuar tek fitore, sepse i duhet të fitoj setin e 4 për ta quar ndeshjen në shtesë dhe aty të pretendoj. Kështu që më afër, më pranë suksesit është Vllaznia që kryeson me sete 2-1, ku që blut kanë fituar setin e parë 25-19. Shijakasit me këto shifra kanë fituar setin e dytë, duke barazuar me setin 1-1, ndërkohë që Vllaznia fiton 8-3, 25-20 dhe kryeson me sete 2-1. Shërbimi për Fation Çekinin e Vllaznisë. Nis seti i 4. Nis me pikë, ashtu siç nisi edhe seti i 3. Nis me pikë për ekipin Shijakas. Një klub me traditë në fushën e volejbollit të meshkujve, ku për shumë vite ka qenë dhe vazhdon të jetë, për në vitet e mëparshme ka qenë një brez me të vërtet shumë cilësor, me emra dhe me figura shumë të rëndësishme. Duke folur, duke qëndruar tek Erzeni Shijaku, tek tradita, dhe nuk mund të papërmendur një dyshet e spikatur, Agron Duka dhe Igli Qela, dy kolegë titullar të fushës së lojës, por edhe dy miq në jetën e përditshme që fatkeqësisht ky i dyti, edhe pse pas largimit nga sporti e vazhdoi karrierën si kryetari i bashkisë së Shijakut, është ndarë nga jeta. Respekt dhe homazh për Igli Qelen, ish voleybollistin Erzenit dhe ish kryebashkiakun e Shijakut. Rikthehemi në fushën e lojës, ku Erzeni e ka filluar mirë setin e 4 që sa kryeson 3-1. Sulmi për Vllaznia. Gabon Erzeni në këto momente. Ngushtohet rezultatin e 2-3. Palacios në shërbim për skuadrën kuqe blu. Vllaznia tenton barazimin, por nuk ka jep të mundësi Denis Rama, që shënon pikën e 4. 4-2 për Shijakasit, që ngulin të ta çojnë ndeshjen me set final. Faul në rrjeti i Çekinit, +3 Erzeni. Interesant ky shërbim i numrit 7 Rama. Një shërbim shumë perfekt nga vendi. Ja shikoni edhe një herë këtë mundësi, kamera ju jep të mundësi, pra ekzekuton direkt pa kërcim dhe po me një cilësi shumë të lartë dhe precize i qetë. Dhe këtë radhë Vllaznia shënon me sjerën. 3 Vllaznia, 6 Erzeni. Shërbimi për Surren. Gabon për shri. Erzeni afrohet Vllaznia në 2 minus. 4-6 avantazhi për skuadrën shijakase. Bloko Çekini dhe Jula funksionon në mënyrën më të mirë. Pika 5 për Vllaznin, 5-6. Gjendan Surra në shërbim për ekipin e Vllaznisë.
i suksesëm, ka Vllaznia pretendoj për momentin se është jashtë për vetë trajneri i Vllaznisë. Fair play i teknikut Artan Kalaja e pranon se është pikë për ekipin e Erzenit që kryeson 5-7. Cekini, Sierra e farkon topin në vllokun Shiakas. 6-7 tenton Vllaznia të mos i jap mundësi Erzenit se të shkëputet. E ka mundësin të barazojë në të momente kur është minusje dhe shërbimi është për kuqe blut. Sierra në shërbim për ekipin e Vllaznisë. Bukur Sierra ka topin e parë, pastaj Qafarena e kthen bloku për jashtë. Barazim 7-7. Kjo është momenti që Vllaznia mund ta kontrolloj lojën ndoshta më mirë për të nisur avantazhin, por Shiakasi duket të vendosur që të mos tolerojnë në këtë set, duke synuar të shkojnë në setin final për të vendosur aty gjithçka. Sulmi për Zenin. Gabon. Çaste hotimi për skuadrën Shiakase. Përfiton Vllaznia që merr kryesimin 8-7. Alberto Daniel Sierra në shërbim për Vllaznin. Shërbim i gabuar. Ka probleme. Ky voleybollist me shërbimet asa është rezultativ në lojën sulmuese në rrjet, disa herë me shërbimet dhe nuk është ndeshja e parë që gabon në ekzekutimet e shërbimeve. 8-8 është barazim përsëri rezultati, sulmi për Vllaznin dhe merr avantazhin skuadra e Erzenit. 8-9 emocione dhe rivalitet në këtë set të 4, ku Shiakaset janë në avantazh. Anis Sullaj në shërbim. Por gabimi ti nga shërbimi barazon shifrat 9-9, ndërrim tek Vllaznia, largohet Jukli, rikthehet Palacus, shërbimi është për Julen. Barazpesh 9-9. Të shikojmë të mundësi të Erzenit që e mbyll me pikë Renaldo Bush Pepa. Merr avantazhin Erzeni. Një set plot të emocione dhe rivalitet që po e ndishin të nderuar shikuese drejt për drejt në portalin Veriu Sport në komentin e Gaspar Markut. Dhe tashmë përsëri barazpesh 10-10. Shumë rivalitet. Vllaznia dëshon që të mos shkoj më tepër se ky set për ta mbyllur 3-1, kur ka fituar 2 sete më herët, të parin dhe të tretin, ndërkohë që Erzeni kërkon ta çojë në set final. Ka fituar setin e dytë Erzeni dhe tashmë është në avantazh 10-11. Shiakasit kanë mundësi të fillojnë avantazhin, por nuk ka jep të mundësi kapiteni i Vllaznisë, Nikolin Qafarena, ku shifrat barazon në 11-11. Qafarena për Vllaznin, ky shërbim i tij bukur, i mirë, i efektshëm që e vështirëson
organizimin e sulmit Shiakas dhe jep mundësi Vllaznisë ta mbyll me pikë. 12 Vllaznia, 11 Erzeni. Qafarena përsëri. Bukur Çekini, topi I parë Curaj. Përsëri bukur sërish Curaj 2 herë radhazi dhe pretendoi Vllaznia që kishte 4 prejkje për ta ndalur më herët lojën, por ka diskutime me arbitrin. Arbitris I Kullës Roland Mujo nuk ishte e mendimit, por sidoqoftë aksioni u mbyll me pikën e Vllaznisë që kryeson 13-11. Sërishmi kapiteni Qafarena në shërbim për Kuqë Blut. Karal numri 5 I Erzenit të Shiakut, Asmend Kula është I papërmbajtshëm. Shuton fort dhe nuk lën asnjë diskutim për ta mbajtur në lojë Vllaznia. 13-12 për Vllaznin, e cila ka mundësi ta fillojë me këtë sulm, por nuk e shfrytëzon sulmin, e ka këtë mundësi Erzeni të barazoj. Përsëri shanset kalojnë nga Vllaznia me Currajn, që tregohet shumë I saktë. Gentian Curraj I ardhur nga Stoli, po bën mjaft I mirë, po justifikon besimin e teknikut Artan Kalaja. Vllaznia 14 dhe Erzeni 12. Jemi në setin e 4. Gjendja e seteve 2-1 për Vllaznin. Ka shënuar në të momente Denis Rama për Shiakasit, 14-13. Sërish mirë Vllaznia në avantazh, por aty nuk ka ndjekjen hap pas hapi të studentit të Erzenit, që gabon në këtë momente. Gabon me Ramen dhe Vllaznia shkon përsëri +2. 15-13. Shërbimi për Gentian Currajn. Bloku tek I Fatjon Çekinit nuk mjafton. Është pikë për ekipin e Erzenit, që afrohet përsëri 1 pikë prapa Vllaznisë. Jukri ka mjaft mirë topin e parë, pastaj Sierra. Pozicioni I tij I preferuar, diagonal. 16-14. Ka kaluar mbi 1 orë e 30 minuta nga starti I takimit. Takimi ka nisur në orën 18:30 minuta. Shpërdaron të sulm Erzeni. Vllaznia 17, Erzeni 14. Shërbimi për Sierrën. Momentet mira për skuadrën e Kuqë Blu. Alberto Sierra shërben dhe nga problematika e dështimit të këtij shërbimi shënohet 1 pikë e pa parashikueshme. Rrjeta e kthen në fushën e Erzenit dhe natyrisht pikë 18-14. Pushimi I kërkuar nga trajneri I Erzenit Parit Uruçi. Edhe 7 pikë I duhen Vllaznisë për ta mbyllur krejt në ndeshjen, ndërkohë që për Erzenin duhen 9 të tilla.
për ta quar në shtesë. Gjyqtarët e takimit Roland Muja dhe Edison Kurti ftojnë skuadrat të pozicionohen në fushën e lojës pas këtij pushimit i kërkuar nga tekniku Shiakas. Shërbimi për vllaznin me Alberto Sierren, që duhet të tregohet i kujdesshëm, e kalon shërbimin. Bukur Sierra përstri në topin e parë dhe nga vija dytë, shënon nga vija dytë. Momente të mira për Sierren. 19-14 thëdhohet diferenca në favor të ekipit të vllaznisë. Përstri Alberto Sierra në shërbim. Sulmi për Shiakas, Sierra përstri topin e parë me shumë sukses. Me këmbë mban në lojë Curaj. Qafarena, Nikolin Qafarena është ai që finalizon pikën e 20 dhe rinjallet besimi, pse jo dhe entuziazmi për fitoren e këtij seti dhe të gjithë ndeshjen në kampin Kuqi Blu. Nuk ka shumë tifoz, duhet pranuar, sot janë të pakët, ka një numër me të pakët se herët e tjera, por si të qoftë ka entuziazm, sidomos edhe brenda kampit Kuqi Blu, kur shënohet pika 21 direkt nga shërbimi ishte Albert Sierra, që është më i miri i kësaj ndeshje. Të paktën për këtë set duhet ta themi me kompetencë, është seti më i miri i tij, qoftë në sulm dhe në mbrojtje. Ja ku vjen edhe shpërblimi i këtij komenti kaq pozitiv për të. Na e shpërblen jo mirë Sierra, teksa ne e komplimentojmë dhe ai më njëherë dështon në shërbim, për të njëjtën gjë bën edhe numri 11 i ekipit Shiakas Anis Sullaj. 22 vllaznia, 15 skuadra Shiakas, vllaznia shumë pranë fitores. Shërbimi i vllaznis dhe pika e Erzenit, pika 16. Plus 6 vllaznia, disi e shkëputur, por në volejboll gjithçka ndodh. Është në sportet më të pa parashikuara, në sportet se dhuron të pa pritura. Jukni, Sierra, Qafarena dhe pika 23 me sukses kapiteni Qafarena. Përvoja bën punën e vetë, pra është përvoja, kualiteti dhe përgatitja mirë e kapiteni Qafarena, që e shoqëron edhe me pikët e suksesshme. Nuk e lejon numri 14 Renato Bush Pepa, nuk e lejon vllaznin të shkojë me tej, duke frenuar tek pika 23. Kapiteni Shiakas në këtë shërbim Aldo Dashi, sulmi për vllaznin, shënon kapiteni Qafarena. 24-17 dhe shumë pranë vllaznia, fitores e të gjithë ndeshjes. Shërbimi për pikën e fundit është vetë kapiteni Kuqi Blu Nikolin Qafarena. E kalon shërbimin sulmi i Erzenit me konkludimin e Denis Ramas, pika 18 dhe 24. Të vllaznis duhet të jeti kujdesshëm Rama, se nëse ka bërë shërbim me mbyll ndeshjen. E kalon shërbimin Sierra, Cekini për Sierrën dhe mbyll Sierra. Super Sierra, 25-18. Fiton vllaznia setin e 3 dhe të gjithë ndeshjen me rezultatin 3-1. Të nderuar shikues, nga unë Gasper Marku në rolin e komentatorit, ju përshëndes dhe ju falenderoj për vëmendjen që treguat në ndjekjen e kësaj ndeshje të drejt për drejt të transmetuar nga Veriu Sport, që u mbyll
me fitoren e Vllaznisë me rezultatin 3-1. Kjo është ndeshja e parë për kompeticionin e Kupës së Shqipërisë dhe Vllaznia e nisë mbar me fitore. Urime Vllaznia, urime Tekniku Kalaja, urime e gjithë skuadra. Këtu të nderuar shikues, mbyllim transmetimin tonë drejt për drejt, nga unë Gaspar Marku, edhe një herë ju përshëndes dhe ju lë takim në ndeshjet e ardhshme. Deri atëherë, miru pafshim.